para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Tresha e bora Donald Beatrix ka qenë më e përfolura ditëve të fundit. Ju rikujtojmë se Beatrix i kërkoi falje borës dhe pohoi se ndjenjat e saj për Donaldit nuk ndryshojnë. Mirë po nëse sot janë rivale, dikur Bora dhe Beatrix kanë qenë shoqe shumë të mira. Kjo duket shumë qartë në një video që është publikuar ditën e sotme. Bora dhe vëllai Beatrixit, Alban Ramosaj, kanë qenë dikur partner në spektaklin e kërcimit Dance With Me, dhe vajzat njihen prej atëherë, ato madje shihen duke kërcyer me njëra tjetrën dhe duken mjaft të qeshura. Bora nuk ka reaguar ende për situatën e krijuar së fundmi, por me gjërat që ka ndodhur, me shumë mundësi marrëdhënia e saj me Beatrix nuk do të jetë më si më parë.